edhe pretendon unë jam i mirë. Dhe një pjesë e njerëzve, sidomos është shumë trend kjo fjallë, hoqë e feni unë jam zemër i mirë. O i doshurim. Po zemra është generali, kryesori gjitha gjymtyrve tua. Unë jam i mirë për gojën, e shantazhën, e për baltën, e 100 mizeza, po qëfar i mirë më burë. Unë jam njeri i mirë, koma vëshkure shumë i të hezna për vendet liga, ku mës dhe thëtu i. Unë jam njeri i mirë, dora pjuzinjet, ku mës dhe thëtë pjuzinjet këti njeri jut. Unë jam njeri i mirë, synin për shumë i krejt dikun tjetër. Unë, s'ka mundësi, ja? Për mirësën e këtë thonje. Unë jam njeri ju i mirë në zemër, po edhe në vepra. Ja, unë e vesh në vepra, qështu jam se në zemër ndryshe. Une nuk kam skaner me inqizu qka këmë shefti në zemër, neve gjykojmë, do thot qka po shofëm. E para, thot Allah në Kur'an,